kemi humbur pak kohë nga dita e parë e punës. Kështu që puna fillon që në orën 8 të mëngjesit e mbaron deri natën vonë për t'i kthyer gjithë banorëve të Lushnjës respektin përmes punës që duhet bëjmë. Na presin plot kantierët më dha pune dhe që unë gjej rastin që të them se punët do të fillojnë më një herë. Gjithë angazhimet që kemi marrë ndaj çdo njësi administrative dhe natyrshëm edhe këtu ndaj qytetit Lushnjës, do të qëndrojmë fjalës dhënë dhe ju do jeni dëshmitarët e punëve që na presin. Natyrshëm gjej rastin t'i uroj Eriseldës suksese në këtë vot besim të rëndësishëm. Nuk mund të vazhdonim në kushtet që ishim. Këto zgjedhje ishin tërësisht mirëpritura dhe këtu do jemi përsëri edhe pas një viti, ku unë mendoj që na duhet më shumë punë për ta thelluar fitoren në vitin e ardhshëm. Besoj që bjem dakord gjithë që pjesëmarrja ka qenë ka qenë e ulët në të gjithë territorin, në të 6 bashkitë. Ne prisnim t'ju them drejtën pak më shumë pjesëmarrje, por dje e patë ishte një ditë e vështirë kushtes atmosferike, edhe pse për bujësinë shiu është bereqet, edhe ne kemi shumë nevojë për shumë bereqet në bashkinë e 7 më të madhe në vend, por në hambarin e bujësisë Shqipërisë. Pa Lushnjën, një pjesë e madhe e prodhimit të bujësisë nuk do të kishte kuptim, kështu që ajo që unë dua të them është që ne do vazhdojmë të fokusohemi tek çështjet që lidhen me bujësinë, do vazhdojmë të fokusohemi tek investimet që lidhen me infrastrukturën dhe Lushnja Kongresit duhet marrë vendin që i takon edhe në numrin e investimeve që na duhen për këtë bashki.